Hallå Bill. Tjete, hej Mia. Sen du bäst. Va? Han är så ski med någon av ljus, bro. Ajt. Black shoe. Ey, shoe. Vill du chilla? Du kan följa mig till min villa. Om du inte vill kan du sticka, för det finns ingen tid att spilla. Kommer inte stå kvar och slicka. Jag vill bara in ut ur fittan. Paraflosen måste fyllas, rulla ständigt för att kunna hinna. Usain Bolt, så jag måste springa. Töjer upp och bara hinka drinka. Jag är bara sitta. Bobo, ha det måste jag. Jag kan inte bära det här just nu. Så ofta är det jag som är. Alla bara. Ingen i mån. Kurpa mrim. Ja, som står min över så så ora kommer du. Va? Så belägg mig men. Ah, du tar lättare det här. Ja be. Ja be. Som är valoin. Tjera herë gjithë ka 50 i paguj. Ja, Allah, të kanë ma ashtrua e ma i lirin që të demën. Për të fke më më qu me ekspres më më duke. Gjithë. Ma njës që po të duke këta verë. Kësh kjerëja? Që kjerë, kjerë. Për i ki metë, femna. Po, unë e porosita vesh për vetëm duket. Ko ja zemën. Po, pas na kesh kuptu, kush jeti aji, të shku në festa? A të, kush kon ti edhe unë. E pas këm kesh kuptu? Qysh kesh kuptu a verti a thyrre? Po, ne e kom porosit Uber. Kjo është taksi Uber shokot, drite kuqe. Sa a mo me jetë lukue që kështë? Po pas na kesh koptu? Qush me shoko të ke kesh koptu e, unë e knej për këm pjegroj këtë, kush e pagun këto? Më së nervozo bre mo. E thash a verë, ti mi ki bërë 30 euro, kush e pagun këtë? A i tjetëri që ka posë mërë dhe e kish pagu e? Vëllë, s'kam qatë boj, s'po di. Më s'ki sa bën? Më falë, a? Se so ma le këto? Po, ma se që a hera e por, shoko që janë unë në 10 euro. A je i sigur da ju a verë, se më rritëm, s'kam vakt. Valla ju, qitar ju. Ju, a? S'kam vakt, më falë. I këti, a ja, s'kini këje. U bo, që më rritëm shukët. A, falim dhe irët. Sa? Kallë është mija shukët. Ej, tunga? Që nëmri? Nuk o me qaj taksi që porosita. Ua! Hajtë që po... Hajtë që njemi më vërë. Hajtë. Qaja? Po, a mund është mullë për mas? Po, më shko për... Mirë më roma. Mirë më roma. Ku kini me shku? Na, ka përshkojna se... Na, ku përshkojna? Dini ven, shko të porti, ati është thot. Të porti. Ane që zhur shtetë, të e pagun. Se... Sa e ki qmimin?
Dejtë e porti I banë 25 euro. Po me në e komplet me qka ka? Komplet dhe? Ka që lira? Po dhe? Dune me atë femnin tjetëri pas në bagu 4 euro për 25 minuta. E, qka ka? Po të do kënë në tyre? Po që ato e për rësita? Kur, zot? Dil, dreqit, thonë. A kur po të do kënë në tyre? Lesh! Mare me to! Kush po të do kënë në tyre? Ha? Ajde kush jam mëne? Ha? Ajde kush jam? Pis! Pis mëne! Po do ma! Letar efter en kurvig flicka Ej det fick, man är slut att titta Med din brud, du bara slut att pilla Ingen gidra med DJ pizza Säkra steg som jag är Godzilla Ingen här som kan sitta stilla Rör mig runt som en ständig killa Så gå och stick med din fula frilla Du är skev och bara luktar illa Skev och bara luktar illa Du är skev och bara luktar illa Så gå och stick med din fula frilla För du är skev och bara luktar illa